Ministri i Arsimit e Viz Kushi tentoi në përmjet rjetëve sociale që të shuaqin në gjenezë revoltën e maturantëve, të cilën dihen të tradhtuar prej saj personalisht për dhe të autoriteteve të tjera, pas premtimit se tezat e provimeve përfundimtare do të jenë në nivelin e dijeve të marrë nga një sezon shkollor gjysmak për shkak të pandemisë së COVID-19. Qindra maturantë mblodhën për të protestuar mes ditën e së shtunës në Tiranë, Durrës, Fier, Shkodër, Gjirokastër në qytete të tjera. Ata kundështojnë nivelin e vështirë të tezës së provimit të matematikës, për të cilën vlerësojnë se i tejkalon leksionet që kanë marrë në auditore. Ministri Akushi reagoi sapo mediat po shfaqin në seri grumbullimet masive të rinjve. Kjo ndërhyrje e Kushit në rrjetet sociale erdhi vetëm pak minuta pasi zyrtarët e qendrës së shërbimeve arsimore rrëzuan zyrtarisht pretendimet e maturantëve. Madje njëra prej zyrtarëve shkoi shumë larg, kur aludoi se nxënësit që ankohen për vështirësinë e tezës së provimit mund të jenë kopjac. Me shumë mundësi kjo shprehje tërësisht e papeshuar mirë nga zyrtarja e strukturës që ka hartuar tezën e provimit, ka detyruar Kushin që të nis postimin e saj me të dashur maturant. Por teksti emocional i ministres së arsimit dhe premtimi i saj për mundësinë e rishikimit të testit nëse do të konstatohen problematika, u konsiderua si një luk bosh nga maturantët protestues.